Rrjeti i monitoruesve Demokracia në Veprim tashmë ka bërë të gjitha përgatitjet që gjatë ditës së nesërme të jetë në vëzhgim të procesit zgjedhor me rreth 50 vëzhgues, nga të cilët 28 do të jenë nëpër qendrat e votimit në komunat e Ferizajt. Afrim Demiri, koordinator rajonal i këtij rrjeti, pohon se vëzhguesit e tyre si vjet janë më pak në numër, por do të ketë monitorime të vazhdueshme dhe do të raportohet për të gjitha parregullsitë mundshme të procesit zgjedhor. Kemi dukshëm më pak, siç kam thënë ndoshta herë të tjera. Për arsye se për shkak masave anti-Covid do është të rrudhëm të zvogloj numrin e vëzhguesve, duke zgjedhur vetëm një mos të përfaqësuese, me anë të cilës ne do të mundohemi të jemi sa më afër edhe procesit të vëzhgimit, por edhe procesit të numërimit të votave. Mirë po, ne kemi vetëm 57 vëzhgues, prej tyre 47 aktiv, 10 i kemi në rezervë për çdo rast, ndërka që kushtimisht ata janë të shpërndarë në për qendra, në për një vend votim, dhe vëzhguesi ynë do të vëzhgojnë vetëm vend votimin e ti ku është. Dhe më honë, nuk e ka një vëzhguesi, anë pse e kemi në qendër, a nuk do të thotë që do të ketë pasqyrën e qendrës. Eventualisht në qofë se në gjanë diçka e pa dëshërushme, diçka që cënon në rëndë procesin e votimit, ne pjesa që jemi rezervë, ne do të mundohemi të marrim informacione pra qendrës. Mi po vëzhguesi jonë që është brenda qendrës, ai do të jetë statik vetëm në vend votimin e tij. Ai eventualisht mund të na njofton që në qendrën ku është diçka nuk është duke shkuar në rregull. E ne pastaj do të mundohemi me anë të elementeve tjera përcjellëse të afrohemi të vërtetë se çfarë po ngjan në atë qendër. Kjo natyrisht që krahasohet me vite të tjera kur i kemi mbuluar çdo vend votim, është një zvoglim drastik, mirë po kë është përcaktuar pak edhe për donatorëve, të cilët e kanë mbështetur procesin tonë zgjedhor, por edhe për kushtet pandemike që nuk kemi dëshiruar të rrezikojmë vëzhguesit në çdo vend votim. Por kjo nuk do të thotë që Demokracia në Veprim nuk është pranë këtij procesi kaq të ndjeshëm, këtyre zgjedhjeve të jashtëzakonshme, për arsye se mostra jonë do të jetë një mostër shumë përfaqësuese, për arsye se në gjithë Kosovën do të jemi 500 vëzhgues. Edhe pastaj ne do dalim edhe me një rezultat preliminar, por vetëm për subjektet garuese, jo edhe për... Rrjeti Demokracia në Veprim, në bazë të përgatitjeve që kanë bërë për këto palë zgjedhje, thonë se përmes marrjes së të dhënave online nga vëzhguesit e tyre, do të mund të dalin edhe me disa rezultate preliminare pak orë pas mbylljes së qendrave të votimit, fillimisht vetëm për subjektet garuese. T'ju them të drejtën, ndoshta Demokracia në Veprim kësaj radhe lanson një program online të raportimit. Që unë mendoj që do të jemi shumë më të shpejtë se çdo kush tjetër, si çdo vëzhgues tjetër, ani pse do të jemi në numër më pak, po do të jemi më të shpejtë. Çka do të thotë kjo? Do të thonë vëzhguesit tan në anë të programit online do të raportojnë 6 deri në 8 herë për çdo fazë të caktuar të procesit votimit. Çka do të na sjell kjo? Kjo do të na sjell një raportim të shpejtë për numrin e dalëve, për rrjedhjen e votimit dhe në fund për rezultatin. Kështu që unë mendoj që një mostër, do më thonë, mjaft besueshme, mjaft e prafër, e cila nuk në jep rezultatin për fëtën tonë, natyrisht, por e spako jep kahjen e rrjedhës rezultatit, unë mendoj që do del e para nga DNV. Vëzhguesit e Demokracisë në Veprim do të raportojnë në qendrën e tyre disa herë gjatë ditës së nesërme edhe për numrin e daljes së qytetarëve në zgjedhje, por edhe për ndonjë shkelje që mund ta shohin e cila mund ta cënonte procesin zgjedhor.